dhe për të shpallur aktorin më të mirë të vitit, ftoi të madhen Drita Pelingu dhe gazetaren Mira Tuci. Mbrëma të gjithëve. Shikojnë, normalisht... shikojnë, shikojnë këtë dritën. Nuk është një sugestion i pambarushëm kjo, vazhdojnë në çdo vit të na çuditë të gjithëve. Ka që vite që e njo, ka që vite që e njo. Jam i befasuar se sa po vjen edhe më shumë po na imponohet. Dhe kam zili për këtë, do më falni, duat vete ta puth pak. Kur këto fjali thot një regjizor një basi ju, më bënd të haroj moshën. Faleminderit. Vazhdo Mira, ty të radhë Mira e meritoj e puthjen, po je pak largë, qëndrovo vetëm këtu. Mirë mbrëma, më falni, sigurisht që do t'u alo fjallën, sepse kur po zbrisja të shkallë, zonja Drita Pelingu ishë mbështetur të kunë, por mendoj që të gjithë të rinjt edhe ne duhet mbështetemi fort të brezit tyre, të këta aktorë të cilët na bëjnë të ndrojmë, na bëjnë të ndrojmë kër i shojmë në skenë, na bëjnë të ndrojmë kër i kemi këtu për para. Do më lejoni jashtë programit të bëjmë një përshëndetje. Të lutem, po. Faleminderit. E shkruva sepse më thanë, shkruaje se ti mund të fillosh e nuk di kur mbaron. Kjo nuk është fare e vërtet, se në prova që bënd tani me Mihajlu Arasin, kur mbetet në një nga ata kolegët e tjerë, po të rinjë, kuptohet se gjysma e moshës së Dritës, u suflon tekstin. Përshëndes nga zemra, akademik kult, me Zotin Ylli Sula në krye, për faktin që organizon çdo vit veprimtari të tilla për ndarjen e çmimeve kult. Veprimtari të cilat lozin një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimin e sidomos në rritjen cilësore të krijimeve të ndryshme artistike. Besoj se në emër të gjithëve mund t'i them faleminderit, faleminderit Zoti Ylli. E tani të shohim se kush është fshehur pas këtij zarfi. Në këtë zarf janë katër emra. Dy janë kolegët e mi të dashur, kolegët të vjetër, dhe dy janë ishtë studentët e mi, dhe të shofim cilin nga ata do t'jesë sonde. Atere, aktori vitit, Gazmendi Gjoka. Falënderit. Dua të falenderoj jurinë e nderuar për vlerësimin me këtë çmim. Dua të falenderoj edhe Akademinë Kult me Zotin Ylli Sula për organizimin e këtij eventi që po kthehet tash ton të artit si një eveniment vërtet i përmasave komtare dhe profesionale. Unë do doja të falenderoja dhe të përshëndes edhe miqë dhe kolegët e mi aktorë të nominuar, Timo Floko, Fato Sela, Marinor Hanasi,
pasi janë personalitetet të skenës dhe ekranit dhe kanë krijuar figura me të vërtet të arrira profesionalisht. U tha këtu që arti i skenik nuk realizohet i vetëm, nuk mund bëhet i vetëm, duhet fryma dhe kontributi i shumë njerëzve, e me këtë rast unë do doja të falenderoja edhe njerëzit që bënd të mundur projektin e Riverside Drive nga Woody Allen, personajin e cilit unë luajta dhe mora këtë çmim nga juria e nderuar, dhe ata janë Digitalp dhe Zoti Alban Jaho, janë Universiteti Arteve me projektin e Qytetit Arteve dhe rektorin Zotin Petrit Malaj. Unë do të ndaj respektin dhe suksesin me kolegët e mi, Benderhemi dhe Niada Saliasi, regjizorin Milto Kutali, do doja të falenderoj dhe të përshëndes të gjithë ata që më votuan. Ne sonte kemi të madhen Drita Pelingu, ajo është pedagogja jonë, jo vetëm e imja e profesorit edhe shumë tjerëve këtu. Kishim Margarita Xhepën të madhen. Nuk kemi shumë, na mungojnë shumë aktorë të mëdhenj, të cilët janë një gjerdan i artit shqiptar. Ata vërtet nuk jetojnë më, por jam i bindur që tek ju, tek ne dhe tek studentët që ne mësojmë sot, ata jetojnë me artin e tyre dhe na kanë lënë këtë pasuri dhe trashëgimi të jashtëzakonshme. Ju faleminderit.